Rama. Përshëndetje të gjithëve. U prit me humor si fillim dhe përqeshje, pastaj vazhdoi me akuza për falimentim dhe ja ku jemi sot, Shkolla Kombëtare e Fluturimit çel dyert e saj. Dua në radhë të parë të falenderoj partnerët tanë të Elbit Systems, një prej ekselencave globale të industrisë ushtarake, që besuan dhe që na u bashkuan në këtë projekt ambicioz, duke na vënë në dispozicion dijen e tyre të spikatur që e bën Elbit Systems një prej kompetencave më absolute në botën e sotme të zhvillimeve të teknologjisë ushtarake. Dua po ashtu të falenderoj, nuk e kam bërë më parë akoma, por sot dua ta falenderoj sepse tani më KAJO ka marrë formë të plotë me një sërë partneritetesh, edhe administratorin e përgjithshëm të KAJO-s, zotin Veliu. Dua të falenderoj stafin e Ministrisë së Mbrojtjes, pa diskutim të pazëvendësueshmin shefin e shtabit, Gjeneral Kingjin, për përkushtimin e tij mbresëlënës, për vullnetin e jashtëzakonshëm dhe mbi të gjitha për ambicien e tij. Në udhëheqjen e një procesi transformues për forcat tona të armatosura, që jo shumë larg, po një dekadë më parë, ishin lënë në mëshirë të fatit dhe njerëzit tanë të zot, patriot, vullnetmirë, jetonin si në lëmoshën e shtetit, ndërkohë që historitë e korrupsionit për të kapur një vend në ndonjë mision paqeruajtës jashtë shtetit ishin barsaleta të dhimbshme. Sot, forca jonë e armatosur është më e mirë paguara në rajonin tonë dhe ambicia jonë e shpallur është që në rrugën drejt Shqipërisë 2030 në Bashkimin Evropian, Forcat e Armatosura Shqiptare do të jenë në mesataren e forcave të NATO-s për sa i përket kontributit të shtetit, të taksapaguesve për pagat e tyre. Më vjen jashtëzakonisht mirë që fal edhe punës së përkushtuar të leadershipit të Ministrisë së Mbrojtjes, ministrit, zëvendësministrave, dhe përsëri fal përkushtimit të shefit të shtabit dhe të shtabit të përgjithshëm, jemi duke përjetuar një kapitull të ri në raportin e rinisë me forcat e armatosura. E kemi nisur këtë përpjekje me një vështirësi të jashtëzakonshme për të afruar të rinjt, por sot është gjithmonë e më e vështirë të zgjedhësh midis shumë kandidaturave që vijnë dhe kjo shkollë kombëtare e fluturimit është një tjetër shembull. Kemi një numër të konsiderueshëm të interesuarish, ndërkohë që shkolla jonë kombëtare e fluturimit është e hapur edhe për të stërvitur dhe për të certifikuar pilotët e rinj të vendeve të NATO-s. në rajonin tonë dhe pa diskutim duke filluar nga Kosova. Ministri i Mbrojtjes është ngarkuar të kërkojë nga Ministri i Mbrojtjes së Kosovës nëse ka interes për të stërvitur këtu dhe për të certifikuar këtu dhe pilotët e ardhshëm të Republikës së Kosovës dhe po ashtu të njëjtën gjë edhe për dy vendet e tjera fqinje që janë dhe anëtare të NATO-s, pasi kjo shkollë gëzon qysh nga momenti i parë kredibilitetin e padiskutueshëm të ekspertëve ndërkombëtarë të Elbit Systems dhe patjetër edhe eksperiencën e njerëzve tanë të Forcës Ajrore, të cilët besoj se komandanti i Forcës Ajrore ma pranon ta them, kanë rifilluar të buzëqeshin. Sot ne kemi një flotë ajrore tërësisht të gatshme, ndërkohë që na u desh të kalonim nëpër kalvare të paimagjinueshme historirash me mirëmbajtje, me bllokime, me ngecje, me lloj-lloj çudirash dhe tani më jemi plotësisht gati edhe për të përballuar sfidën e përvitshme të sezonit të nxehtë ku beteja me zjarret është e pashmangshme. Të gjithë helikopterët e forcave armatore e forcave tona ajrore janë në punë. Në ndërkohë po punohet edhe për t'i shtuar kapacitetet për sezonin dhe nga ana tjetër me aktin e ri normativ të qeverisë një numër tjetër helikopterësh Black Hawk nga Shtetet e Bashkuara do t'i shtohen këtyre forcave dhe Shqipëria do të bëhet vendi ku kapaciteti i helikopterëve qoftë luftarak, qoftë për emergjencat civile, do të jetë ndër më të spikaturit e rajonit. Së fundi, dua të them se ky është njëri hap. Hapi tjetër është Shkolla Kombëtare e Forcave Speciale. Përsëri me partnerët tanë të Elbit Systems, ne jemi në diskutime për të sjellë këtu një nga.